Rishfaqja e italianit që mendoje se ishte vrarë në puk ka detyruar prokurorin për të ndryshuar tërësisht hetimin. Nga një hetim për vrasje, vepra penale po rikualifikohet, por ndërkohë burimet i than Top Channel se do mblidhen të dhënat edhe në Itali nga prokuroria italiane para se të ketë një vendim edhe për arrestimin e tij. Davide Pecorelli, biznesmeni italian që sajoi vdekjen e tij, në fakt i ka trazuar keq ujërat me disa rrëfime shumë kontradiktore. Ndërsa thoshte se jetoi i fshehur në Bosnjë me prifterinjt, ai në fakt qëndroi në Vlorë, atje ku u njoh me shumë miq. Një prej të cilëve edhe Rapo Taon, ish futbollistin e kombëtares dhe të ekipit të flamurtarit. Biseda për futbollin i bëri ata shumë miq. Cristiano jam vetë në para fillimit të kampionatit evropian. Natyrisht e kishte disa kohë që bënte plazhin aty ku bëjmë ne mbrapa tunelit. Dhe duke bërë plazhin zakonisht, ish njohur me disa vlonjat aty që kishte bërë kontakte këtu biseda ndryshme. Dhe merr vesh që se kush ishte unë. Edhe merr vesh dhe afrohet dhe më pyet për shumë gjëra. Taho tregon se italiani me emrin Cristiano ishte gjithmonë pjesë e tavolinave të tyre. Ai u thoshte se nuk ishte para të paguante dhe se ishte pothuajse gjithmonë i ftuar e i tyre në tavolina. Ndërsa tregonte se në Shqipëri po qëndronte për një libër për kontin e Monte Cristos. Pak ditë para zhdukjes, ai kishte kërkuar të shkonte në Greqi me ekipin e flamurtarit. Kemi një kishim takimi sort në Gumenis, si do të ikim dhe ai e mori vesh, na i mikutia dhe më thot, rapo më thot mua, na i do vënë në Gumenis. E kësë e kam dhe më të letë, do vijë, thëta shkojë në Gumenisë, se nuk e kam parë, dhe në Gumenisë, thëta do iki më kolaj në Ankonë, tha, në Ankonë, a do vete. Më thotë, rapo, thotë, unë do t'i kisonë, sepse kam shtruar baba në urgjentisë spital në infrakti, që ka bërta, do njëse me avionë në PSU-së. Ndërsa, biseda e fundit ka qenë në telefon, kur Davide kishtë mbëritur në Itali. Kam komunikuar në Gumenisë, kur vajta e marë telefon, i them, si se në mbrite, si ju bo babaj, e më dërgonë mesaj, falimderit e shmirë. Themi të anën, në Gumenisë, e marë përsëri, po flasim telefon. Më thomë, është mirë, faleminderit, dhe në e anë, pesoj, që i bje data 13, 12, 13. Edhe, këto ditë që flasim tani, asnjë komunikim.